Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koha Vizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për situatën në vend, për gjendjen e sigurisë. Për këtë arsye, mysafir të ftuar në emision sonte janë Valdet Hoxha, zëvendës ministri i punëve të brendshme. Mirëmbrëma zoti Valdet dhe faleminderit që gjetët kohë të vini për emisionin Puls. Mirëmbrëma, faleminderit. Deputeti dhe kryetari i komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s, zotri Haxhi Shala. Mirëmbrëma zoti Shala. Mirëmbrëma, faleminderit. Burim Ramadani, analist dhe kolegi juni. Mirëmbrëma Burim. Mirëmbrëma, faleminderit. Po fillojna drejt për problemin kryesor, zoti zëvendës ministër, me juve, pastaj edhe me mysafirët tonë. Kush po zgjuan Molotov? Dhe kush po i djeg veturat? Nështë do duhet filloj me atë se pse po zgjuhet Molotov dhe pse po digjen veturat. Unë kujtoj se për ndërtimin e këtij vendi është bërë një punë shumë e madhe, edhe prej brezave para prak tanë, edhe gjeneratat tona, edhe nga pjesëmarrësit këto në debat, unë një personalisht edhe kanë kontribuar shumë në këtë ndërtimin e shtetit, cilin sot e kemi ne. Prandaj dilema është se pse tashmë po përdoret Molotovi, pse po përdoren disa mjete, cilat mund të përkthehen si prej dikujt si mjete politike, e që në radhë të parë e kontaminon vetë politikën brenda, pastaj mund të qenë edhe ujë në mullet dikujt tjetër, që gjithë ne e dim që nuk jemi në raporte shumë të mira me të gjitha vendet fqinje, prandaj unë besoj që kjo praktik e Molotovit, kjo praktik e djegjes së veturave, do duhet të ndalej dhe të japim shans ndërtimit normal të një vendi çfarë e meritojë. Përveç që përmendet do të thotë folet pak politikisht në sensin që pse nuk duhet zgjuhet dhe kujt po i konvenon, automjetet problemi kryesor, zoti zëvendës ministër. Po djegen automjetet dhe po zgjuhet një farë ping-pongu, del një qytetarët e paknaqur, dikush thotë që po e bën pushteti vet, dikush thotë se opozita. A keni ju informata të sakta se çka është duke ndodhur me veturat zyrtare në ju si polici, si Ministria e Brendshme, pra si kupolla e sigurisë? Në radhë të parë, Ministria e Punëve të Brendshme kujdeset për rend dhe siguri të gjithë qytetarëve në vend, dhe në umbrellën e Ministrisë së Punëve të Brendshme veprojnë shumë agjencione, ndërta dhe më e rëndësishme është edhe Policia e Kosovës. Edhe Ministri i Punëve të Brendshme ka vullnet të hekurt, po edhe do duhej që policia në mënyrë operacionale t'i kryej punët e veta në mënyrë të pavarur, dhe ashtu po ndodh. Prandaj në kontekst të kësaj të menaxhimit këtyre situatave, Ministria e Punëve të Brendshme, përveç rolit mbikëqyrës në kontekst të mbarvajtjes së procesit dhe të ndihmës në aspektin hierarkik, nuk përzihet në menaxhimin e situatave policore. Por unë jam i bindur, duke u bazuar në përvojën time paraprake policore, dhe në njohuritë e mia për trajnimet e vazhdueshme të cilat i kryen Policia e Republikës Kosovës, unë jam i bindur që ata po i trajtojnë me seriozitet këtë çështje dhe janë në rrugë të duhur për rezultate konkrete. Zoti zëvendës ministër, e ke shkuptuar pyetjen se nuk thashë ju duhet të përziheni në polici, por ju jeni shefat e policisë politik. Dhe pyetja ishte a keni informacion dhe ju të përziheni në çështjet operative? Edhe mos të keq kuptohemi se nuk thashë ju si ministri duhet ta menaxhoni aspektin operativ, por si ministri, a ka informacion që duhet ju raportojnë policia se kush po i djeg? Natyrisht që në bazë ligjit dhe akteve tjera normative në ligjore janë të përcaktuara procedurat e raportimit të menaxhmentit të policisë tek Ministri i Punëve të Brendshme. Ashtu është edhe rregulluar në struktura hierarkike. Pyetja është, a keni informacion? Unë thash, me qenë se ekziston infrastruktura e raportimit, natyrisht që ka dhe raporte që vinë në Ministri të Punëve të Brendshme. Që dihet se çka është duke ndodhur me djegjen e automjetit. Besoj që është e kuptueshme që Ministria e Punëve të Brendshme është në rrjedhë të ngjarjeve të proceseve, por jo të menaxhimit të situatave operacionale. E thamë, e dim. Zoti Valdet, e dim këtë. E dim, absolutisht. Pyetja ishte, a keni informacion? Jo se a duhet të... Zoti Shala, e keni dhënë një deklaratë para disa ditëve
shumë interesante që djegja apo dhe gjithë kjo po bëhet edhe nga pushteti. Spare, si pyetje, po më intereson ku jeni bazuar apo si e shihni ju gjithë këtë punë. Ai ka qenë një titull në një portal, Po? që është e vërtet që e kam marrë një drejt ta them këto se pushteti po gjunë Molotov ose ishte kuar në kur gjunë Molotov presidenca. Këtë drejt ma kanë dhënë vetë qeveritarë, dhe sa zëdhënësi qeverisë dhe shumë ministra e drejtojnë gishtin nga opozita, pse ne mos të drejtojmë gishtin nga pushteti. Po? Pse pushteti me njëherë e drejtojnë gjithë shka që bëhat këtë, e drejtojnë gishtin nga opozita, nga partitë opozitare, se gjaja se opozita e bëri këtë punë. Kur pushtetit i ka të gjitha mekanizmat e vetë që duhet i hetën këtë raste. Këtë rast, në që se ka pushtet të mirë fillët këtë, prokurori i shtetit me njëherë është duhet të thras qeveritarët dhe të merë përgjithësi kush janë ata që po e gjunë. Sepse në deklaratat qeveritarëve nuk janë, hadë edhe opozita mundë ta shfrytëzën këtë rast edhe të fletë për mbrojtjen e vete. Por qeveritarët e ke fjalën për Molotov edhe për automjete? Të gjitha, edhe automjetet, edhe zyret, edhe Molotovit, të gjitha është akuzuar opozita nga qeveritarët. Këto janë deklaratat publike të zëdhënësit dhe disa ministra të qeverisë, të cilët me njëherë ende pa u djegë e gjithë vetura kanë drejtuar gishtin nga opozita. Pse unë mos të drejtoj gishtin nga opozita në këtë rast, nga qeveria, sepse ai ma jep këtë drejt që ta drejtoj gishtin. Këtë punë duhet t'ja lënë institucioneve të këtë rast prokuroria. Prokuroria duhet ta thotë fjalën e vet. Moment që një zyrtar e thot këtë fjalë, që opozita, prokuroria duhet më njëherë t'i merr në pyetje kush janë ata, se e thave ti. Ose mua ditë që kam thënë po qeveria ka gjujt. Më njëherë duhet të më thirr prokurori edhe të merr në pyetje ku bazove ti që qeveria kush janë ata. As ata, as mu prokurori për këtë rast nuk na ka thirrë ka qenë fjalë publike. Në këtë rast e kam thonë në këtë kontekst. Ju jeni kryetari i Komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s. Sa keni pra informacion ju si kryetara pse ju jeni opozitar, që në rast se është nuk po dihet se kush po i djeg automjetet, po dalin disa emaila, disa qytetarë të pakënaqur, dikush të opozita, dikush pozita. Sa keni ju informacion për këto punë? Tash në këtë si kryetar i këtij komisioni pasi që gjithçka është e paqartë. Me fal ne që nga muaj shtator kemi bojkotu edhe komisionet, që nga muaj shtator mund të themi që nuk jam kryetar, edhe pse zyrtarisht jam, por nuk kemi marrë pjesë në për komisione për shkak të vendimeve opozitare dhe nuk kam informacione dhe s'du me pas kjo punë të jetë të prokurorisë. Edhe AKI-ja duhet bashkëpunoj me AKI-n, edhe policia, edhe prokuroria, të gjitha të vinë me një qëndrim, e jo në si zyrtar politik dalëm me qëndrime të drejtojmë gishtin nga njëri tjetër, sepse e kemi trondit mjaft opinionin me këto elemente. Nuk po jo lajm institucioneve ta thojnë fjalën e vet. Po, për ata dhe po bisedojmë se të jemi pak më të lirë që të ditë. Burim, para se ti them disa çka keni shkruar ju me 3 vitet e fundit, flasim për këto dy që biseduam me zëvendës ministrin dhe me zëtin Shala. Çka po ndodh? Jo e përcjellni prej një konde pak më ndryshe situatën. Në fakt unë po besoj që edhe ajo që u tha deri tash, kush edhe pse normalisht këto dy janë pyetje themelore në këto që po ndodh, por nëse i shohim në përgjithësi ose në dukje të parë, disa elemente janë të njëjta, disa elemente janë tepër të ngjashme. Spari metodologjia e këtyre që përkufizojmë si Molotova është e njëjtë, mjeti i akteve të tilla është e njëjtë dhe parafërsisht orët e veprimit është ose koha e veprimit është në koordinim dhe kjo besoj që jep një pamje të parë që gjitha këto veprime janë koordinuara. Por, mos harrojmë se rreziku i këtij shtetit breshtë që është Kosova dhe shteti breshtë në kuptimin e mos aftësisë ose mos
zhvillimit dhe avancimit të kapaciteteve institucionale, sepse kjo është çka mundet me përkufizu si shtet të brysht, jep hapësirë jashtëzakonisht edhe faktorit të tretë. Dhe po të drejtë, në fakt besoj edhe tjerë, por edhe unë e kom alarmu shumë muj ma herë që mundësia faktorit tretë me depërtu edhe mu përzi në Kosovë është shumë e madhe. Dhe këtu normalisht që se cila palë ka përgjithsinë e vetë dhe përgjithësia kryesore i bjen institucionet shtetit. Pse? Sepse mos harroni drejtori i policisë emërohet dhe i raporton edhe ministrit edhe kryeministrit. Mos harroni se drejtori i AKI-s me ligj është këshilltari kryesor i sigurisë për kryeministrin. Me ligj, drejtori i AKI-s është këshilltari i kryeministrit. Dhe do duhet që të ketë informacione shumë ma të sakta dhe ma të shpejta për parandalimin e këtyre veprimeve dhe nuk besoj, realisht, nashta s'po kam qef me besu, se në Kosovë sektori sigurisë është në qatë gjendje të keqe, sa që për një natë mund me u bon veprime, me u djeg vetura, me të njëjtën metodologji, pothuajse në këtë Kosovën, ose në këtë qendat kryesore të Kosovës, pa autor dyshum, pa autor të identifikum, dhe pa asnjë veprim. Dhe mos harroni, po flasim për disa javë që është ndodhur. Nuk jemi të folë që ka ndodhur dje dhe çka po ndodh sot. Janë disa javë që ka ndodhur ngjarje të tilla. Dhe kjo tash dikush mundet me dhënë shpjegime pse kjo do të arrënoj shtetin e Kosovës apo se kjo është mjet politik. Normalisht se duhet me ju largu përgjigjeve të tipit gjykatësit. Nuk mujna me thonë, nuk duhet me thonë formën e preme ose kogja absurde se kjo është mjet politik dhe ne nuk do të lejojmë mjetin politik, sepse nëse ka qenë mjet politik ose jo, duhet me vendos gjykatësi. Dhe logjika e shtetit ligjor e lën gjykatësin ose gjykatën me spjegu pse është përdorur si i tillë. Nëse ka dyshime serioze, atëherë do duhet edhe përkundrazi në bindjen tem, nëse ka dyshime serioze se këto janë mjete politike që i bjen opozita pi përdor, atëherë përkundrazi do duhet me gjetë frymën e bashkëpunimit që mos me u thellu situata e tillë. Sepse nëse hajde po themi që opozita ku ka çmend edhe po shkon në çë drejtim, qeveria unë besoj do duhet me gjetë mënyrën më të mirë për me bashkëpunu. Sepse kjo pjesa tjetër e veprimit penal është e merr përgjigjen ligjore. Po në aspektin politik do duhet të bashkëpunojnë. Dhe në anën tjetër, unë pesha që kjo është mungesë ose dëshmi e re e mungesës së kapaciteteve institucioneve sigurisë. Ndoshta i kanë fajin se këta ja kanë, ose Kosova, institucionet e Kosovës, edhe madje edhe buxhetet ja kanë zvoglu, e dinin që policia ma pak ka buxhet si vjetë që ka pas vitin e kaluar, thu që policia ka arrit shumë mirë, është avancu tepër mirë, sa që mos ka nevojë për rritjet buxhetit. Unë besoj përkundrazi, gjithë pajtohemi që besoj që pajtohemi që edhe policia në këtë rast ka nevojë jashtëzakonisht shumë për ngritjet kapaciteteve, edhe për aspektit buxhetor, teknik, profesional, njerëzore, gjitha këto. Pra, këto elemente po mdoket që po shkojnë në kundërshtim njëra me tjetrën, një farë paradoksi. Nuk mundesh me pretendu, me dhënë përgjigje se ky është mjet politik. Policia dhe institucionet e sigurisë tjera nuk kanë dhënë informacione të paktën as publike dhe nuk ka njerëz që kanë shku para drejtësisë për gjitha këto veprime dhe në anën tjetër i zvoglohet buxheti. Domthonë, nëse i merrni çdo tria, dalin këtë kundërshtim njëra me tjetrën. Zoti Hoxha, i ndëgjuat zotin Ramat. Plus faktori i tretë që, më fal, faktori i tretë që mund të jetë Serbia, mund të jenë strukturat e brendshme paralele të Serbisë në Kosovë, sepse unë i dalloj këto. Serbia plus strukturat, sepse strukturat e brendshme mund të kenë motive edhe të brendshme përpas Serbisë, mund të jetë krim i organizuar, mos harroni, është jashtëzakonisht
e përshtatshme për organizatat e krimit të organizuar, sidomos në trafik drogave, në trafikim që janë njëzore. Po, do të flasëm pjesën e dytë, që të shfrytëzojnë situata tilla, por njëkohësisht edhe lëvizjet ekstremiste, cilat mund prapë ta shfrytëzojnë këtë situatë. Zoti Hoxha, dëgjuar disa opinionet të dy bashkëbiseduesve të cilët e kanë një mendim pak më ndryshe nga ajo që filluam, pra. Si shihni ju? Me të drejtë, zoti Ramadani thotë që duhet të kemi kujdes në cilësimet e përdorimit të molotoveve apo djegjes së veturave. Dhe natyrisht edhe unë do të jemi kujdesshëm, mirë, po dhe Ministria e Punëve të Brendshme është shumë e kujdesshme dhe po e ripërsëris. Ne nuk i lidhim molotovet me aksionin politik të partive opozitare. Nuk duhet të ishte kështu dhe nuk e kemi këtë informatë dhe nuk e kemi këtë bindje. Por e vërteta është që është krijuar një percepcion që Molotovi ka filluar të përdoret gjatë protestave që i ka organizuar opozita e bashkuar për të kundërshtuar disa veprime, disa kauza të cilat i kanë ndërtuar opozita. Dhe në këtë kuptim është ndërtuar percepcioni publik që ndoshta opozita po i nxit këta përfitues të situatave që krijojnë terrenin pikërisht për elementin e tretë që thotë zoti Ramadani. Prandaj shqetësimi i Ministrisë Punëve të Brendshme është që ta eliminojmë këtë dilemë dhe kemi kërkuar mirëkuptimin në prononcimet tona publike nga partitë opozitare që të distancohen nga dhuna. Të distancohen jo pse janë bartës e dhunës, por që të japin shansë rendit dhe ligjit, që t'ja mbyllin rrugën përfituesit në këtë rast që përdor Vetëm zoti Shala e tha që jemi akuzuar drejt për drejt, e tha një deklaratë dhe ma është dasht të dalë edhe unë drejt për drejt të marrë një rol politik, jo në sensin që është kryetari i grupit komisionit, por të them se pushteti po e bën për shkak se na kanë akuzuar neve drejt për drejt për Molotov dhe djegje të automjeteve. Ka pas pa deklarata nga ona qeveritare jo fort. Tashmë gjithë jemi në politikë dhe mund të ketë deklaratat. Veç ju si më pëbë thoni se nuk i paragjykoni këto, po flasë sidomos për Molotov, se gazin këta publikisht për gjuajnë. Absolutisht. Ta nuk për më shefim, po çështjen e Molotovit dhe të automjetev nuk mund të japni ndonjë që lidhet me opozitën. Për gazin po bëj pak si në shaka. Jo, gazi nuk e bojnë me qef. Ju ka ardhur rani të duaj me krye dhe atë punë, si do qoftë është procesi ndan. Mirë, po në asnjë rast nuk e kemi lidhë me partitë opozitare Molotovin. Si më pëbë? Si më pëbë. Si më pëbë. Edhe si polici, në këtë rast, janë agjenci që është... Po e lidhëm më pëbën me polici me gjitha. Pse buxheti është më i vogël, e thatë ju, më falë, 1 milion, aqë? Po, 1 milion e dishka është më i vogël. Zoti Valdet që të jetë pak më i lartë, kur e dim që ka mungesa, sidomos ne i njohëm pak kapacitetet e policisë si funksionon. Pse po ndodhë kjo, zoti Hoxha? S'ka pas buxhet mjaftueshëm nga qeveria, apo? Jo, kështu. Policia e Kosovës ka buxhet relativisht kënaqshëm. Mirë po, me sfidat me cilat ballafaqohet policia e Kosovës, kur nuk mund të themi që jemi të kënaqur dhe mjafton. Mirë po, gjithmonë bëhet një planifikim paraprak i buxhetit në bazë të nevojave, cilat parashihen për të implementuar në vitin pasus. Dhe buxheti është, siç thash, relativisht i madh, por në planifikimet buxhetore hynë shumë segmente, është një kornizë e detyrave, dhe unë po e potencoj që natyrisht nuk jam ekspert i planifikimit buxhetit, por si politik vepruese edhe në bazë të informatave që i kam, policia e Republikës Kosovës nuk është policia cila kërkon trajnime bazike të shumta që kushtojnë. Tashmë është në një stad tjetër profesional, dhe në vend që të paguaj trajnime më të shtrejta, tani më i organizon vetë trajnimet, ka paketa të shumta të trajnimeve, janë dikon mbi 104 pako të trajnimeve profesionale të avancuara, cilat në mënyrë konsistente i marrin policia e Kosovës, madje unë po ju njoftoj që policia e Kosovës këto pako i shpërndan edhe me policitë e vendeve të rajonit. Domethënë është kampion në fushën e sigurisë dhe kjo është për të përshëndetur. Ndoshta në këtë kontekst
në basë nevojave është para pa që në këtë vit ketë trajnime më pak apo diçka tjetër. Keni diçka shtoni se kam pyetjen tjetër. Dëshironi të kyçeni? Urnën e ju? Po. Nuk pajtona me zëvendës ministrin që planifikimi ose nuk është e panevojshme, ka qenë e panevojshme që tjetë buxheti më e madh ose më e ulët, sepse dihet që zhvillimi ose siguria në vitin 2016 në vendin tonë është mjaft e brisht. Edhe trendi i zhvillimeve të institucioneve të sigurisë në rajon është në ngritje. Sot nuk bëhet pyetje për trajnime bazike, se sa do të harxhon gjithë. Sot bëhet pyetje për pajisje profesionale, të cilat i nevojitën edhe policisë edhe ushtrisë së sene. Çdo herë institucionet e sigurisë kanë nevojë në rritjen e buxhetit, jo në zvoglimin, për me ndjek policit e rajonit ose edhe të Evropës, sepse ne jemi sot duke insistuar që të jemi pjesë e Interpolit të shumë. Po do të bisedojmë për këtë kam edhe si pyetje. Duhet rritje e buxhetit, ose duhet me thonë nuk kanë ditë policia të planifikojnë me bashkë me Ministrinë e Punëve të Brendshme, ose mos thonë se nuk kemi pas nevojë sepse policia ka shumë nevojë për buxhet shtesë. Bërim dëni të shtoni diçka për zëvendës ministrin shkom. Dy elementeve. E para sa i përket sërish Molotovit, absolutisht gjitha partitë politike dhe shoqëria civile dhe organizata tjera është të domosdoshme të distancohen të dënojnë përdorimin e këtyre mjeteve për çfarë do lloj qëllimi qoftë. Do të thotë është jashtëzakonisht e papranueshme, besoj që të rrezikohet siguria, se tashmë për bindjen time përdorimi i Molotovit nuk është rrezikim veç i sigurisë publike, nuk është vetë çështje e një veture. A guxon dikush me parku kerrin shlirë apo jo? Nuk është çështje e sigurisë publike, po mund të kthehet gradualisht në rrezikim të sigurisë kombëtare, sepse mund të zhvillohet. Por te buxheti, unë normalisht pra nuk po pajtoheni me zotin Hoxha. Jo, ideja është që policia e Kosovës është në proces të reformës, apo jo. Edhe në procesin e PUI-s, ose policisë të udhëheqëm për inteligjencës, edhe në procesin e policimit në bashkësi. Por mbi gjitha një proces që nuk ka fillu, që është rinimi i policisë, që gjitha kërkojnë edhe mjete financiare, edhe buxhet. Na e kemi ka kaluar ligji për këtë? Jo. Madje është edhe raporti i progresit i vitit kaluar, Çka thot raporti? Që thot sidomos për policimin në bashkësi dhe policinë e udhëheqëm për inteligjencës, që duhet pajisje shtesë me u vendosë në gjitha nivelet e policisë, në mënyrë që sistemi edhe informativ me funksionu. Dhe gjitha këto, besoj që zoti Hoxha pajtohet se kërkojnë mjete shtesë financiare. Prandaj, nëse ka qenë 86 milion, dhe është bërë 85 milion, të paktën 1 milion ka mujt me shku në një pajisje ose në një element pajisje, set pajisjes që mundën me e përforcu një prej proceseve me cilat po flasim për reforma. Mos flasim për rinimin e policisë, që është një proces reformues i cili kërkon ma shumë para, shumë ma shumë se sa që po flasim për 1 milion, dhe definitivisht pashmangshëm duhet bërë. Do të thotë, pra, unë nuk besoj, unë e di edhe besoj që policia e Kosovës është një institucion kogja i mirë profesional dhe demokratik. Por, ka shumë nevoja për cilat kërkohen edhe buxhet shtesë. Dhe nuk besoj që buxhetin e ka të mjaftueshëm kur është në proces të reformimit. Zoti Hoxha, shumë shkurt, po? Se të lidhna me çështjen e pajisjeve ta bëj një sqarim. Gjithmonë thash që është i nevojshëm buxheti sidomos për policinë e Kosovës, kur e dim që është një ndër agjencitë ose organizatat më të besueshme në vend, madje edhe në rajon. Por jo sikur të gjitha agjencitë tjera rajonale, ndoshta edhe ka nevojë me ble pajisje të veçanta, për shkak se ne kemi ndërtuar një partneritet ndërkombëtar me agjencitë ndryshme, me organizata të ndryshme të sigurisë. Edhe unë po ju them si koordinator nacional për menaxhim të integruar të kufirit, kam bërë disa vizita në për pikat e kalimit kufitar të Republikës Kosovës, në të gjitha pikat, pothuajse, dhe unë i kam pa gjitha pajisje cilat i përdor policia, në këtë rast policia kufitare, dhe janë standardeve më të larta, derisa një aparatur për
kontrollin e dokumenteve, vendet e rajonit e kanë ISO 2000, ne në kufi kemi me standard ISO 6000, jemi 3 herë përpara. Prandaj, ndoshta planifikimi, unë nuk e mora barën e planifikimit buxhetit të policisë, por që planifikimi besoj që është bazuar në disa nevoja reale. Kërkesat e policisë kanë qenë shumë të mëdha se sa që ju ka dhënë buxheti. Pyetja është gjithmonë është më e madhe. E kam edhe një pyetje, pastaj shkoj me një blok të marketingut, apo futemi në zonën e nxehtë duke ditë që ka dalë pak situata pe kontrolle, duke ditë automjetet po djegën, protesta brenda në parlament, protesta jashtë, molotovi, apo futemi në atë zonën e nxehtë, zotë zëvendës ministër? Duhet t'i dallojmë dy gjëra. Siguria kombëtare, unë kujtoj që nuk është rrezikone. Megjithatë, shqetësimi i qytetarëve është në rritje. Ky perceptimi duhet sqarohet. Shqetësimi i qytetarëve është me vend kur sheh molotov, kur sheh djegje të veturave. Mirë po, në bazë të situatës reale, gjendja e sigurisë është në nivel të kënaqshëm, natyrisht duke llogaritur se siguria gjithmonë është sfidë dhe i ka specifikat. Si më të quhet se nuk ka rrezikim sigurisë kombëtare kur nuk ka zbulishmëri të djegjeve të automjeteve dhe gjithçka është e pasigurt, zotë zëvendës? Jo, ka. Jo dini që ditëve të fundit ka të arrestuar dhe të dyshimt për aktet e tilla nga ana e policisë Kosovës. A janë faktuar çdo gjë që nuk mbetet tek Ministria e Punëve të Brendshme dhe policia që sepse po flitet që po dhe mirë, po ka të dyshimt dhe të arrestuar për sulmet me molotov në shtëpinë e kryeministrit Mustafa dhe djegjen e veturës së zëvendës ministrit zotit Gecaj. Apo rrezikohemi, apo futet Kosova në atë zonën e nxehtë dhe a ka rrezikim të sigurisë kombëtare? Shumë e thjeshtë është kjo, duke ditë që sulmet koordinuara si me djegjet automjeteve, si me molotov, ku jemi? Unë e mendoj që nuk është situata bash aq e mirë. Unë mendoj që siguria kombëtare çdo ditë u shkat cënohet. Pa marrë parasysh sa deklarohem ose sa duhem ta shohim. Pikë pari kemi një përhapje të madhe të terrorizmit. Çdo ditë shohim raportet e policisë se zonë një makinë me eksploziv, kjo është një pjesë e kërcënimit të sigurisë kombëtare. Si kërcënimi i sigurisë kombëtare mund të marrim edhe pjesën veriore të Mitrovicës, ku ne e dim shumë mirë që qeveria çdo herë krenohet që kemi një kontroll të gjendjes në Verjo. A faktike është ndryshe? Po, është e vërteta që faktike është ndryshe, sepse edhe policia që është atje nuk funksionon sipas ligjit të policisë së Kosovës. Aja polici funksionon sipas marrëveshjeve, ku marrëveshjet janë më prioritare se ligji i cili sot e ka policia, ka një ligj jashtëzakonisht të madh. Ku marr këtë shembull, besoj që edhe zëvendës ministri do të është një marrëveshje e cila asnjë polic i Kosovës nuk guxon të shku në veri, e din zoti Ramadan dhe zoti zëvendës ministër, pa e marr vendimin, pa e marr miratimin e drejtorit të veriut. A është një lloj ndarje zoti Ramadan dhe zoti Shala kjo, brenda zinxhirit? Nuk besoj që keni të drejtë me cilësu ashtu në gjendjen e sigurisë dhe rrezikimin e sigurisë kombëtare në këtë stad. Jeni të bindur. Unë sapo përmenda që si koordinator nacional për menaxhim të integruar të kufirit kam zhvilluar vizita në pikat e kalimit kufitar të Republikës së Kosovës dhe pikat e kalimit kufitar ju dini që janë në mes të dy shteteve. Dhe unë isha javën e kaluar, isha në pikën kufitare në Jarin, që e ndanë Republikën e Kosovës me Republikën e Serbisë. Dhe në atë pikë, unë u takova me strukturat e policisë. Natyrisht, komandant, aty ishte një shqiptar, kishte edhe të etnive tjera, kishte pikë takime të përbashkëta. Dhe në meknacie e pam e vizitum atë pikë dhe unë jafëm me procedurat, me vështërsit, me sfidat natyrisht që i ka specifikat e veta ajo pjesë rajonit. Por, duhet ta kemi të qartë se prandaj po zhvillohen bisedimet në Bruksel, për shkak se nuk është situata njëjtë sikur në veri se sa si në Prizren. Mirë po, duhet të shkojmë në mënyrë krahasimore. Deri para disa viteve
mund të ketë qenë kështu si që pëthuni jo, tani më një zëvendës ministri punëve brendshme viziton pikën kufitare 65 km nga pjesa jugore e qytetit. Ka përparim dukshëm, duhet pranur. Do të bisedojmë për këtë pjesë, po shkojmë me një blok marketingu dhe kthehemi aty ku mbetëm tek çështja e sigurisë kombëtare. Pas një bloku të marketingut, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për sigurinë në vend, për problemet që janë, sidomos kohëve të fundit që po i shohim që kushtonëruar dhe nuk po ka ndonjë adresë, edhe pse na zamës ministri punëve të brendshme na siguroi se ka adresë se kush po i djeg automjetet apo edhe problemin e Mollotovit. E ndëgjuat për veri, i thatë veriu, strukturat paralele, korrupsioni, krimi organizuar është. Dëshirën e bërim ta marrni fjalën të lidhur me zamës ministrin? Po besoj se na deri tash kemi pa elemente ose indikacione sigurisë publike, rrezikimin e sigurisë publike. Por kjo është pozicionimi im në këtë analizë, domethënë. Kjo problemi i sigurisë publike është të kthy gradualisht në rrezikim sigurisë kombëtare, dhe jo vetëm për shkak të Mollotovit ose protestave, por edhe për shkak të krimit të organizuar, ekstremizmit të dhunshëm dhe elementeve tjera që vazhdojnë. Cili është më i rrezikshëm sipas teje në këtë ndalu këto? Cili është më i tmerrshmi që po e dëmton Kosovën? Për gjitha këtyre që je duke. Jo, se ka edhe një pjesë, se siguria kombëtare rrezikohet edhe pe qeverisë. Po mirë, tash është element këtë parimor. Vazhdimi i shkeljes drejt aftënjerit, për shembull, është rrezikim i sigurisë kombëtare. Pa mundësimi ose mos realizimi i mundësive të barabarta që është kushtetuese. Dhe ju secili për neve jemi dëshmitar të një varg problemesh ku në parim njerëzit nuk kanë mundësi të barabarta në sistem. Domethënë, edhe kjo gjykata e tenderave që ishte raportet ndërkombëtare Haxhi dhe Burim, raportet ndërkombëtare çka cilësojnë më shumë për Kosovën, çka rrezikon Kosovën? Korrupsioni dhe krimi organizuar. Pa marrë parasysh terrorizmi. Po jo, edhe problemet e mbrojtësme. Tashmë jemi me një fazë dhe këto do të thonë. Pra korrupsioni dhe krimi organizuar. Unë kam thënë më herët ky vit është viti më i nxehtë i Kosovës. Po, e dim këtë. Dhe këtu futen gjitha këto çështje deri ka fundi vitit kur mund eventualisht funksionalizohet edhe gjykata speciale dhe tashmë edhe në diskursin publik po thuj se shumë elemente po ndërlidhen. E keni po diskursin publik që është jashtëzakonisht më i rënd se sa që ka qenë madje edhe vitin 99-2000. Pozit. Do thotë, dhe pse? Sepse s'po ja përgjigje pse po ndodh ajo, po çka shkakton kjo? Shkakton këtë futjen e Kosovës në zonën e nxehtë ose në një situatë shumë më të nxehtë të sigurisë. Dhe edhe njëherë po e kthej me qëllim, nëse dikush mundet mrena një nate mi kall kerrët në për këtë qytetet e mëdha të Kosovës, pa u identifiku dhe pa u kap, mos harroni se mundet me bë çka don me veprime shumë më të mëdha prap në krejt Kosovën dhe atëherë neve Kosovës do duhet ta thresë këforin në ndim. Dhe kjo pasaj ta kthente rezolutin 1244 në funksionalizim operativ, jo vetëm mandator, dhe këto situata unë përbesoj që e fusin Kosovën në këtë zonën e nxehtë. Tek institucionet, normalisht se kjo është formulimi ma korrekt i mundshëm me thonë me ngrit kapacitetet. Por realisht ngritja kapacitetet në kupton funksionalizim të aty në institucioneve. Mundësit barabarta për profesionalizmin e njerëzve. Shënë për shembull, mase jemi me zamës ministrin me MPB-s, shënë çfarë ndodh me agjencinë për menaxhimin e emergjencave. Do thotë, për gati një vit është një ushtrues detyre personi i cili ka qenë kryeshef, ka konkurruar dhe s'është futas në listën e ngushtë. Po kjo është skandaloze. Do thotë, a mendoni se ai institucion që prap patëm vërshime dhe prap e pam se edhe vërshimet janë pjesë e rrezikimit situatës sigurisë, sepse mund po ashtu përpos rrezikimit direkt e ngritë edhe percepcionin për pasigurinë. Dhe çka ndodh? A mendoni që në situatë e tillë ai institucion
ka me funksionizu ma mirë, ka me funksionu ma mirë, ka me avancu, jo, për kundrazi. Do thot, këto përgjigje do doja edhe Zavës Ministër, pse është e mundshme me ndodhë një situatë të tillë, kur Agjencioni për Menaxhimin e Emergjencave për 9 muaj e më shumë, është me ushtrues detyrë që janë shkelje ligjit, sepse vetëm 6 muaj ka. Po ishte në media, e kam lexuar. Po e mora shembull masi ishte publike. Cila është arsyeja që janë një defekt që e përmendi zoti Ramadani? Unë do të filloj nga fillimi, për shembull. Këto që u përmendën këto me të drejtë janë kërkesa reale, nevojshme për menaxhimin e rendit dhe sigurisë publike, për ushtrimin e veprimtarisë të vetë Ministria e Punëve të Brendshme, por një diçka duhet ta kemi të qartë, që kjo qeveri, që prej ditës parë është përballë me protesta, prej ditës parë, prej muajit parë, prej javës parë, do me thonë, nuk është dashur asnjë rast që të menaxhoj me këto situata shumë të nevojshme, shumë të vlefshme dhe si më thonë, kruciale, me një rëndësi të kruciale. Por është dashur me menaxhu me protestat e dhunshme, është dashur me menaxhu me kërkesa të kauzave sipas dikujt të qëndrueshme, dikujt tjetër të paqëndrueshme, më është zhvendos fokusi i veprimit pa vullnetin e qeverisë. Valdet, më falë, a jetë të thonë që protestat ju kanë pengu me zgjedh kryeshefin e Agjencionit e Emergjencave? Jo, nuk jam të thonë kështu, por edhe zgjedhja e një zyrtari të lartë, siç është këtë rast kryeshefi i emergjencave, do duhet në një procedurë normale, kur ka një planifikim normal ministria dhe qeveria, po. A po thoni që s'ka planifikim normal tash? Absolutisht që ka një planifikim. Unë po lidhi me planifikimin normal të planit të veprimit të punës së ministrisë. Ma shumë se 6 muaj ushtrues detyre. Unë nuk jam i lidhun direkt me procedurën që ju po përmeni, por me qenë se është agjencia në kuadër të ministrisë, unë jam i njoftuar që është zhvilluar një procedurë dhe tani më emrat janë tek organi kompetent tek adresa dur. A ka drejt në ligjin për shërbimin civil? Mbi 6 muaj. Mbi 6 muaj ushtrues detyre. Tani kthehemi në bazë, në funksionimin e shtetit, jo vetëm nga fillimi i kësaj qeverie, po që nga viti 99. Dhe ne e dim sa ushtrues detyre. Po besoj ju nuk kemi një përgjegjësinë prej 99-s. Dhe jo, unë po përmend për situatën e tashme. Në kuptim të asaj që a ka nevojë për një veç a është shkelje ligjit. Për një çdo nëse nuk po do me absolutisht situata që do të më për rastin konkret nuk do të lidhem sepse nuk jam i thirrur për emërimin as për zhvillimin e procedurës. Jo, je i thirrur me na shpjegoj çka po ndodh. Çdo veprim brenda ligjit nuk është kërkesë, po themi është e parasyshme, po është obligim. Është obligim i çdo zyrtari që ta respektojë ligjin. A do të kryhet kjo procedurë? A do të kryhet pasi është vonu, po e kuptoj që qenë ka vonu dhe nuk është emëru, dihet në shkaqe ndoshta politike, po a do të kryhet sipas juaj? Absolutisht. Kur a do të kryhet këtë muajin tjetër sepse ajo vetë ishte në publik zoti Hoxha. Unë jam i njoftuar që kjo procedurë është zhvilluar dhe tani më emrat janë dërguar tek kryeministri. Tek kryeministri për emërim dhe nuk po besoj që do të ndodhë ndryshe, do të emërohet. Po e ndërguar që një 7 muaj. Po kjo thash që tash po presëm përgjigje që besoj këtë më. Po zoti Axhe, edhe një pyetje për juve. Pse u suspendu drejtori rajonal i Mitrovicës i AKI-s? Veç pak se qeveria po mundohet me mshef mbas protesta. Kush është shkaktari i protestave sot? Qysh nga protesta a parë me Rrezikon, shkaktar dihet kush është. Janë persona të cilët kanë qenë përgjegjës, persona të qeverisë, të cilët kanë fyer, nëse kjo fyrje, nëse kryeministri kish marrë veprime duhura ndaj kabinetit të tij, protesta nuk kish ndodhur, sikurse që u ndal në moment që mur veprimet, ajo ndal. Nuk duhet tash të mshifet çdo herë qeveria mbrapa mos punën e vet mbrapa protestave. Pse erdhën protesta tjera, ku janë marrëveshjet? Pse e boni qeveria të marrëveshje dëmshme për vendin, ku e tha sot kushtetuta. Nuk është mirë zyrtarët e qeverisë, në këtë rast Zans ministri, që të mshifet për mos punën e tyre mbrapa protestave, sepse shkaktar kryesor
për protestat, sot është Nuk janë edhe protestat që nuk e rëndojnë shtetin, të kuptohemi. Janë ato. E blokojnë. Janë të domosdoshme kanë njëherë. Unë nuk thash a janë as janë, veç unë thash shtetin. Shtetima janë domosdoshme ajo. Nuk e di. Ne po them që shtetin e pengojnë në funksionim. Unë nuk po them për kauzën, nuk po hi aty. Sepse s'na takon. Po, ne shkaktar kryesor dihet për protesta, për pakënaqësitë e qytetarëve janë institucionet sot. Nuk janë qytetarët pse po protestojnë kundër vetvetes. Ose nëse qeveria do të bënte një punë të mirë, nuk do të ketë protesta. Që nuk është mirë institucionet e qeverisë të mshifen mbrapa protestave për mos punën e tyre, për mos zgjedhjen e një drejtorit për shembull, që e morë shembull. Po këtu ka shumë. Për shembull ka standarde të dy feshta në institucionet të sigurisë që janë shumë dobëshme për institucionet. Për shembull policia. Nuk respektohet ligji i policisë. Sot diskutuam edhe më herët shembull, njësitë e policisë qendrore nuk mund të intervenojnë në verje pa lejen e drejtorit në verje. Sot i kemi 2 drejtori rajonale në Mitrovicë. Me ligj nuk janë, këta kanë bërë me marrëveshje. Nëse njësitë qendrore duhen të intervenojnë në verje të Mitrovicës, ta duhet të shkojnë në jug, të parkerohen në stacionin e policisë jug, të njoftojnë komandantin në verju, të vjen, po pajtuat as, po pajtuat, të vjen një jog, të merë këta, ja, me kerët të policisë e jugu, se nuk guxojmë jo të shkojnë njëna. Asë standardi dytë të së është përdorë, është për verifikimi i policisë së verjut. Në bëni verifikim blanko, ku dihet se shumë policë shqiptarë, nuk për shkak pjesëmarrës luftë, shumë disa elemente sot nuk e kanë kalu verifikimin edhe sot janë të kurse pjesa e verjut nuk e ka respektu policia e Kosovës as në nivel qendror, nuk e ka respektu AKI-s vendimet. Nuk i ka respektu. Këtu janë ato standardet. As këtu, as veri. Sepse ju e dini luftën mes AKI-s dhe policisë që është zhvilluar 3 vjet e fundit. Po flas para se të vinë këta para se të vi pjesa, dikur më u shkarku shefi AKI-s dhe u bënën lufta ka qenë jashtëzakonisht e hashpër për shkak të verifikimeve. Ju e dini, ju keni qenë kompetent. Një kryesore ka qenë verifikimi. Dhe pyetja që nuk më përgjigje dhe më iket nga përgjigja është pse ishte në media nëse zgaboj që është shkarkuar apo suspenduar drejtori i regionit Mitrovicës me emrin Ibishi Rafet apo Raif Ibishi nëse zgaboj. A keni ndonjë informatë pse jeni larguar pa nga komisioni? A keni informatë? Unë edhe jam larguar, masi nuk marr pjesë, nuk kam drejt të bisedoj, vetëm kam ato informacionet që kanë ndodhur në media, që nuk është duhet të ndodhë. Edhe nëse është aja që është thonë në media për shkak të keqpërdorimit, është një gabim shumë i madh, sepse një drejtor rajonal nuk guxon për një keqpërdorim aq të vogël në automjetet të shkarkohet, ose të bëhet ashtu suspendohet apo ishte në Zoti Ramadani? Problemi është Axhiu ka drejt në një element të deklasifikimi e emrit në publik. Do thotë, nëse ka pas gjë që në fakt besoj se cili në parem duhet me mbështet se cilën veprim të udhëhecëve, në këtë rast drejtorit të OKI-s, nëse ka të bëjë me keqpërdorim. Detyrë zyrtare, kapacitete, Zoti Ramadani aty shkruante që përveç një vetur. Po pra, nëse ka të bëj me keqpërdorim, kush do qoftë, çfarë do qoftë, atëherë është me u përshëndet veprimin ai keqpërdorues, qoftë vetues. Por në institucione dhe organizata të tilla, deklasifikimi i emrit të tij në publik e dëmton jo vetëm ato personalisht, po e dëmton institucionet, e dëmton jo vetëm rajonin e Mitrovicës, se drejtorin rajonale për Mitrovicë, po e dëmton këtë OKI-n, sepse logjika e deklasifikimit të emrave të zyrtarëve të lartë të OKI-s është logjika e cila e dëmton definitivisht mënyrën e funksionimit të saj. Përpos kësaj, pasi jena të OKI-ja, edhe të ushtrues detyre që e tham që definitivisht është shkeli ligjit dhe është logjike vazhdueshme e shkelit ligjit, edhe në OKI ushtrues detyre është shkeli ligjit, sepse ka mbi 1 vjet ose rreth 1 vjet
që kryesisht drejtorët e departamenteve janë me ushtrues detyre. Edhe kjo është e njëjta gjë, sikur se që po ndodh në qeveri, po ndodh atje, sikur se ndodh në polici, mos harroni. Edhe aferat tjera, skandale tjera. Në polici, për shembull, e dini që policët e Kosovës e kanë kalu këtë dimër me këpucë dhe jo me çizme për shkak të problemeve në tender. A është ashtu? Tenderi automjetë. Tenderi i çizmeve. I këpucëve të dimrit. Do thotë për shkak të problemeve të caktuara. Tash po dal te ushqimit. Kjo çështja e ushqimit dhe sidomos për protesta. Nëse unë e kuptoj se definitivisht edhe unë mendoj që protestat nuk janë domosdoshme për secilin. Kemi edhe 15 minuta, sa më shkurt. Kam edhe 3 pyetje. Dhe kanë vendosur institucionet e Kosovës në një situatë më të rëndë të funksionimit. Por pse dikush duhet me tentu me manipulua dhe me nxjerr do pare për shkak të protestës. Ushqimin i cili i është ofruar zyrtarëve policorë ose policëve në protestë, që realisht mundet me kushtu më pak si një euro, si pas këtë gjosave dhe informatave që kam, është ofruar për 4.8 euro, 4 euro të cent. Një ushqim i cili nuk kushton as një euro. Dhe e kemi pa dhe pamin se si policët shtrihen në rrugë për me hangër buk me ato kese, thu që janë as në dasmat e para 40 vjetë nuk kanë vendosur ashtu ushqimin. Plus që është totalisht profesionale, sepse policët në detyrë edhe në rend nëse janë ndrohen dhe shkojnë hanë ushqim dhe kthehen. Pra nuk i servohet, më falni që po e përdori këtë gjuhë, nuk i gjuhet ushqimi policëve ashtu. Mos flasim për mbajtjen e atë ushqimit që s'është asnjë euro dhe faturohet gati 5 euro. Jeni sigurt për këtë? Këto janë informacione që kam rri me i po, dhe kjo besoj që do duhet që prap policia me sqaru, por me të ndër të ushqimit, çka ashtu ka ndodhur? Po këto prafësisht që i thash, do thotë mas pari ka pas të negociume, të ndjeri ka qenë një negocium me një kompani që sipas këtë gjosave është kompani mbështetëse financuse e dikujt në qeveri, e njohën në Prishtinë, dhe njëtën kohë, përpos përmbajtjes jo korrekte, jo të mirë të aty ushqimi, sepse është gjysmë buke, një pashtet, një lang edhe një jogurt, dhe faturohet gati 5 euro. Kjo nuk është vetë çështje e policisë, sepse ministria mundet me, Valdeti edhe më mirë se unë, ministri mundet me angazhu edhe inspektoratin për me inspektu këtë gjendje. Do të arsytoni që një pyetje pra, po flasim për kapsat edhe të Valdetit, edhe të fëmijat, edhe të Haxhiut. Cila është gjendja në AKI pas ndryshimeve që një vjet? Cila është gjendja sipas juve? Ju si analistë dhe si njës si sigurisë dhe ju që keni monitoruar nga afër dhe keni qenë mbikëqyrës i tyre? Ashtë më mirë, ashtë unë besoj që shkurtimisht, Haxhi më fal. Unë besoj që ndryshimi ka qenë i nevojshëm, ka ndodhur ai ndryshim, faza parë ka fillu me disa elementet reformës, sepse nuk më i mequ reformë të plot, por pastaj është futur në një status quo, gati një vjeçare që është vetëm një sjellje në rreth. Kaq. Haxhi, për fund, pastaj ka zamës ministri të gjitha këto që ai thotë, t'ju kundërpërgjigjet. Situata edhe në polici dhe në AKI nuk mund të themi që është e mirë, për deri sot gjitha këto elementet që folëm deri më tashtë, kalleve të urave, zyreve, mollotove, këtë ndodhin në Kosovë, edhe asgjë nuk zbulohet. Me një fakt, edhe mas dërheqjes ose largimit të zotit Smanka, besoj që në AKI është një qetësi, mos të themi jenë mshef, por disa skandalet të cilat kanë ndodhur në atë kohë, sot nuk ndodhin, por punë për të pa, për të përshëndet, nuk kemi. Mos e nuk kemi veprimet për të pa, për të përshëndet nga qytetarët, mund të themi që është ai rrethi që dhe në përmeni zoti Ramadani që është duke ndodhur në AKI. I ndëgjuat kritikat pra nga dytë për shumë çështje edhe teknike, edhe politike për polici, po edhe për më pabën.
Natyrisht, disa me drejt, disa pa drejt, nuk do të shtyhemi këto. Po këto edhe është për mos më pajtu. Natyrisht, sepse vetë debati ka. Po kuptoj qëllimin e mirë të panelistëve këtu, edhe po them me bindje se edhe ata policë cilët zoti Ramadani thotë që shtrihen duke ngrënë bukë ose me pashtet ose diçka, nuk do ta zgjellnin në atë mënyrë të ngrënies së ushqimit, drekës apo darkës në shesh. Mos me konë opozita. Mos sikur sikur të jesh fillimisht sepse po akuzohemi pse po akuzoni dikën që po proteston. Jo, unë jam I lumtur që jetoj me një vend ku ka opozitë në radhë të parë edhe ku opozita I shpreh lirshëm qëndrimet e veta. Fal, lutem vëndet. Mos të kesh kuptuar me. Asnjë unë nuk kam dilemë në këto çka po thonë. Normalisht ai nuk ka zgjedhje e policit ose policëve. Por profesionalisht, sikur se dini edhe ju, janë situata. Ushqimi që edhe në situatat edhe në tja zakonshme madje, edhe në situata lufte me qenë, ushqimi I ofrohet sepse për to paguhet. Absolutisht. Ushqimi që I ofrohet do duhet ketë një inspektim nga inspektorati në këtë rast, me kërkesën e juaj ose të ministrit, pse ai ushqim shkon në atë formë, pse policët nuk mund me shku me hangër ushqimin, unë s'po them me shku në restoran, po me pas tabakin, ose jo në ato kese, dhe jo në ato kartonat të mëdhen, po tabakin I cili është profesional, apo? Ju e dini që për këto jam të Ta ndëgjojmë se kemi edhe pak bëhet plani paraprak që bëhet edhe nuk mund t'i parashet gjitha detajet të gjitha veprimet e një grupi të caktuar, qoftë protestuesve, qoftë të infiltruar brenda trupës protestuese. Prandaj edhe në qoftë se mendoni ju që e ka luksin një sit I caktuar I policisë me nshur radhën rendi tjetër dhe me shku me tabak me hangër bukë, unë besoj që kjo nuk qëndron. Do duhet menaxhohet situata në teren. Prandaj janë operacionet, planet operative, taktike të ndryshme për menaxhimin e situatave mbarësisht se si të ofrohen. Ne dim që një grup ka qenë gjatë kohës së zgjedhjes presidentit tek kuvendi, ndërsa një grup tjetër I dhunshëm kanë filluar me gjumë molotov në shtëpinë e kryeministrit Mustafa. Dhe në qoftë se policia do ta krijonte komoditetin e ngrënies me tabak, atëherë besoj që intervenimi do të ishte I pakuptim të Çështja edhe një pyetje shumë shpejt. Po paguhet për shkak. Në qoftë se këtu të lidhemi. Kjo është akuzë që në qoftë se qëndron do duhet të adresohej dhe unë do të adresoj. Jo, duhet të adresoj. Absolutisht, unë do të adresoj, po ndëgjoj për herë të parë dhe është obligim edhe qytetar edhe si zyrtar që në qoftë se vihemi ndjeni të ekzistimit, sepse këtu ka elementet veprës penale, në qoftë se është ashtu apo. Çdo kush që vihet ndjeni të ekzistimit të një vepër të kundërlidhshme dhe nuk e raporton I merr përgjegjësitë dhe vetëm e morët informatën tash që ju mund t'i ngreni këto shqetësime brenda kabinetit tuaj, pra te ministri. Pyetja është shumë shkurt, sepse I kam edhe dy tjera. Interpol, a do të antarësohemi këtë vit ka pas deklarata të tilla sa jemi ne si Kosovë, pra si Ministri e Punës Brendshme, si polici të gatshëm dhe a do të na pranojnë? Sepse shpesh kemi dështuar në pranimin në disa organizata jashtëzakonisht me rëndësi, e sidomos edhe kjo e Interpolit. Është gjithë e dim rëndësinë e antarësimit në këtë organizatë botërore, mirë po është sfidë në veti edhe po përcjellet vit pas viti, por po punohet këtë drejtim. Ministri I Punëve të Brendshme ka pas disa takime në tani së fundi edhe në Amerikë, por edhe në vizitat kthyese të ministrit të Brendshëm gjerman, të një landi gjerman, të I bashkërendu veprimet për shkak se nuk është aq e thjeshtë, se ka një mekanizëm specifik të antarësimit në atë organizatë, është ndër organizatat më të mëdha, pothuajse mas OKB-s dhe që nuk kryen veprime policore, por që bën ndërlidhje ndër veprimin e informatave të vendeve sovrane. Dhe duke I ditë në specifikat e shtetit, duke I ditë numrin e njohjeve, duke ditë që nuk jemi antar të shteteve të OKB-s, atëherë I kemi pengesa që po na dalin rrugës për të antarësu, por që fati mirë është që
Zatën vendet e vogla dhe popujt e vegjël do duhet ndërtojnë strategji ma speciale. Ne kemi ndërtu aleanca me partnerët ndërkombëtar dhe prania tyre në këtë rast na ka ndihmuar që të krijojë mekanizma alternativ që të komunikojë me Interpolin. Po vetëm këto mekanizma nuk po bëjnë punë kur po është çështja e arrestimeve të qytetarëve tonë me flet arreste, të cilat janë Serbia ende po i ka të lëshuara, ndërsa shteti jonë rasti Gafur Dugullit, i cili është arrestuar. Qytetarët tona duhet të kenë frikë, zoti zëvendësministër, të dalin jashtë vende, sidomos pjesëtarët të cilët kërkohen që kanë qenë në luftra, se këta shumica po kërkohen përgjithësi. Absolutisht, kjo është një padrejt që po e bëhet qytetarëve të vendit tonë, dhe ju e dini që në rastin e fundit kanë fillu komunikimet ndërshtetërore dhe ka dhënë rezultat. Prandaj vetë si pasojë mos antarësimit në organizatat sigurisë ndërkombëtare e krijojnë këtë bashllëkun e kohës dhe ndoshta të kushton diçka që në kushte normale nuk do të ndodhte fare. Keni diçka shtoni shkurt sepse kam raportin amerikan, Departamenti i Shtetit që thotë me dijeni të zyrtarëve të Shtetit të Kosovës drogat kalojnë tranzit. Doni të shtoni diçka për arrestimin dhe për Interpol, bërim shumë shkurt edhe zoti deputet? Te lista e cila është përfiluar nga Serbia për pjesëtarët e Rrezikon të Kosovës, fajtor kryesor për mos zhvlerësimin e kësaj listës. Janë kryesisht Ministria e Punëve të Brendshme, kjo duhet punon me mekanizma ndërkombëtar që ajo listë zhvlerësohet ose të hiqet krejt nga Interpoli, sepse është vetëm ky rast i cili njëri është zyrtar i shtetit, ku ka plot pjesëtarë të Rrezikon të Kosovës edhe në Shqipëri që ndalen nga 24 orë, 48 orë, çdo ditë pjesëtarë të Rrezikon të Kosovës që ndalen. Pa qenë mekanizëm tha zoti Shala është problem. Pa qenë mekanizëm Interpolit. Nëse zgaboj, a thot ashtu? Po qëse i prek ndonjë zyrtar, kryesisht të familjeve të ministrit punëve të brendshme, ai do t'i merr hapat, do ta zhvlerëson këtë listë, nuk do të ekziston në Interpol. Ministria e Punëve të Brendshme duhet bëjmë më tepër që kjo listë mos të figuron, se ne jemi tek e fundit qytetarët e Republikës Kosovës, nuk jemi të Serbisë. Kanë materiale të mjaftueshme që mund ta heqin këtë listë nga Interpol. Burim ke shumë shkurt sepse kam raportin, i kemi edhe 3 minuta. Diçka për Interpol? Tepër shkurt. Antarësimi në Interpol është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Jo vetëm për shtetin, po edhe për qytetarët, edhe për këto raste për cilat po flasim. Unë besoj që antarësimi në Interpol duhet të jetë prioritet kryesor i institucioneve të Kosovës në tanësi, dhe mos harroni në vitin e kaluar, Kosova ka apliku ose ka tentuar me apliku në 2 organizata tepër të mëdha, në UNESCO dhe në Interpol. Këtë prioriteti është dhënë UNESCO-s, por ka pas më pak angazhim për Interpol. Unë besoj që argumentet profesionale janë shumë atleta për antarësim në Interpol, se sa në UNESCO, se është ma shumë politike, se sa që është Interpoli. Megjithatë, një marrëveshje e unmikut me Interpolin është në fuqi, e cila nuk ja zhbën mundësinë Kosovës që një farë forme me funksionu me Interpolin, dhe së fundi, aspekti i listës, unë pe kuptoj edhe Haxhiun, kur po thotë që Ministria e Brendshme ose qeveria mundet me hek, në fakt unë po mendoj që qeveria mundet me informu qytetarët e vet, si në rastin e fundit të Gafur Dugullit, me qeveria ka obligim me informu secilin qytetar, në këtë rast edhe Haxhiun, që ka qenë pjesë e luftës, me informu se në cilat shtete mundet me pas problem. Pastaj nëse ky shkon qatë shtet, prap duhet me ndihmu shtete, por e ka kryer një obligim para prak. Derisa të arrihet pranimin Interpol. Ajo listë, që është pak ma problem se sa që... Raporti, për fundi, kemi edhe 2 minuta. Një raport ishte jashtëzakonisht i cili kaloi në heshtje për shkak të protesta dhe për shumë gjëra tjera që ka probleme në Kosovë, që thotë se droga ka lënë me dijeninë e zyrtarëve të lartë të shtetit Burim. Dhe zoti zëvendësministër. Kjo është raport mjaft i rënd. Keni të drejtë. Departamenti i Shtetit zakonisht nuk gabon, dhe është cilësime cilat do duhej me adresu në sakt, edhe ne kemi pa raportin, edhe nuk në bazë të metodologjisë cilën e përpilojnë ata,
do të na shërbej për me adresu, sepse përveç sfidave që ne deri tani i përmendim, është sfida ndërtimit kapaciteteve të vendit dhe ndërtimi i vendit ju dini që nuk është i lehtë ty llogaritë dhe specifikat në çfarë ne kemi kaluar në periudha të ndryshme. Prandaj përveç se ta adresojmë është marrë seriozisht kjo punë sepse kjo është tepër e tmerrshme. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka dhe një sekretari të menaxhimit të strategjive dhe më njëherë është adresu kjo çështje, ka koordinator kombëtar për narkotik dhe janë mbledh forumet edhe në vizitat që ne kam pas nëpër pikalimet kufitare i kam njoftuar dhe kam kërku ngritjen e vigjilencës të stafit për këtë problematik dhe tani si grupi ndërlidhur edhe me Ministrinë e Punëve të Brendshme, por edhe policinë, ka një grup taktik të caktimit dhe të koordinimit të detyrave, që mlidhet një herë në muaj, dhe unë e kam shtruar si problematik aty me qëllim të ndërtimit të analizës dhe profilit që do të shpërndahet në përgjitha pikat e kalimit kufitar dhe pastaj të adresohet kjo. Borem 1 minutë lutem, fund jam. Po, 1 minutë. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit sa i përket narkotikëve, prap nuk do të më marrë vetëm ky i sotmi, ose i fundit. Ne kemi raporte zakonisht negative shumë të ndryshme. Do të më ndërlidh edhe me raporte tjera. Për shembull, para 2 vitesh, ose 2 raporte para këtij të fundit, ka qenë formulimi ose gjetura se në Kosovë futen narkotikët me kamion. Saktësisht kështu. Dhe tash mas 2 vitesh, nuk thot mo që tash një ndalë me kamion, por thot tash futet edhe me njohurit e zyrtarëve të shtetit, ose të institucional. Pra kemi të bëjmë me një situatë të avancume për skeqi. Nëse janë fut me kamion para 2 vitesh, tashmë është përcaktu ose është definu që zyrtarët e institucioneve të shtetit, këtë rast doganës dhe të kufirit, kanë njohuri për kalimin e asaj drogër. Pra, thjesht është një raport tepër alarmues, për cilën nuk besoj që duhet të ndohen as shoqënia dhe as partitë ose as institucione. Besoj që përgjegjësia është shumë e madhe dhe e kalon nivelin e qeverisë. Pra mund të ketë edhe ndërlidhje me të ndryshme me krimin organizuar që mund të na habisin të gjitha. Unë për fund të emisionit ju falenderoj shumë që gjetët kohë të bisedojmë për disa tema jashtëzakonisht të rëndësishme dhe të ndërlikuara, por edhe për problemin e sigurisë në vend. Falenderoj shumë zëvendës ministër që për herë të parë ishit në emision dhe musafir zotin Shala dhe Ramadani. Falenderoj. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatit për problemin e sigurisë. Ju falenderoj për vëmendje dhe natën e mirë.